Kuulumna? Nej. Okej, bra. Vi kan flag. Okej. Aleksandra den gjermanisht. A kemi dikon që për të thënë, jam ndër übersetzt, oder? Sicher. Getor, are you going to support translation? Yes, no problem. Albanian to English, or... Oh, Yeah, English. pa, mirë, në rregull është. Faleminderit shumë. Thank you very much for being here. Përzemërsisht ju falenderoj që një pjesë të kësaj vizite, studime që po e bëni, keni vendosur me bënë në Kosovë. I wholeheartedly thank you for deciding to conduct this visit in Kosovo. Normalisht mikën tonë Aleksandrën, që është një prej partnerëve shumë të rëndësishëm të ministrisë, Gizin. I'd like to thank our friend Alexandra, who is a very important part of the ministry and GSED. Jo vetëm në këtë fushë për cilën jo po bëni studim, po në shumë fusha të ndryshme, Ministria e Mjedisit ka mbështetje në qeverisë gjermane përmes Gizit. Ministry has the support of the German government through GSZ, not only in the field in which you are conducting your study, but in many other areas. Për gjatë kësaj jave që jeni në Kosovë, që do të përfshini në një projekt studimi për mbetjet nga konstrukt demolimet. During this week, in which you will be visiting Kosovo to conduct a study on construction and demolition waste. Dyert e Ministrisë Mjedisit janë të hapura për gjithë juve. The doors of the Ministry of the Environment are open to all of you. Vetmja kohë që e hupni pak më kot është ky takim me mua. The only time you'll be wasting as of now is this meeting with me. Për shkak se nuk muj shumë ju ndihmu, nuk jam ekspert i asaj fushë dhe nuk muj shumë ju ndihmu në studimin e juve. Because I cannot help you much with your study, I'm not an expert of the field. Por njerëz që janë brenda ministrisë janë të gatshëm edhe të vullnetshëm me punu me juve. But people within the ministry are ready, they have the will to work with you. Dhe ne kemi nevojë për një studim. And we need a proper study. Se çka do të bëjmë, çysh do t'i trajtojmë këto mbeturinat në të ardhmen. On what we're going to do and how we're going to treat this type of waste in the future. Unë besoj që përveç studimit juve që bëni ne si ministri dhe si vend do të përfitojmë shumë nga puna juve. I believe that from your work, we as a ministry and as a country will be benefiting quite Ta morëm një propozim të mirë, bënë mirë një propozim. So we expect a good proposal from your side Në mënyrë që ta zbatojmë. in order to implement it. Nuk po zgjat më shumë në këtë fjalë hyrëse. I will not go any further with my introductory remark. Kemi shumë gjona për me thonë, mbeturinat në përgjithësi janë probleme madh në Kosovë. There's a lot we could say. Waste is a great problem in Kosovo. Për shkak të faktit që ne kemi pas disa prioritete tjera si vend, si shoqëri. This is because as a society, as a country, we had other priorities. Jo sot qarkulloni në për Kosovë, besoj që ishin një rrugë, nuk janë si në Gjermani, ndërtesat, shkollat, fakultetet, nuk janë të nivelit çfarë keni në Berlin. You will realize that the roads are not the way they are in Germany. Buildings, schools, institutions are not of the kind you will find in Berlin. Por keni parasysh që na jemi një shoqëri e dalë 20 vjet më herët prej luftës. But please be aware that we are a society emerging out of a war 20 years ago.
Me një infrastrukturë të shkatërruar pothuajse totalisht. With an infrastructure that was almost completely destroyed. Edhe prioritetet tona kanë qenë ndërtimi i shkollave, ambulantave, spitaleve, rrugëve. Focused on building schools, hospitals, clinics, roads. Me ndërtu institucionet. To build institutions. Tash kemi bën 11 vjet si shtet, domethënë tash po shënojmë 11 vjetorën që funksionojmë si shtet i pavarur, një kohë kemi pas një protektorat, një mbështetje ndërkombëtare për me qeverisë Kosovën. Now it has been 11 years since we became an independent country. Before that we had an international protectorate that helped Kosovo govern itself. Dhe dalgadale tash kemi ardhur të çështjet që kanë rëndësi, që në Gjermani sot protestohet për to, të ne jo ndashëm, çështjet mjedisore, ndotjen e ajrit, problemin e mbeturinave, këso çështje që bashkë me partner, bashkë me miqton, po mënohemi me u dhënë në drejtim duhur. Now we've come to the issues which are very important in countries such as Germany, where people protest about these issues. Here there's not as much protesting, but we're becoming aware of the issues, including environment, pollution, air quality, waste management, and we're working on these issues to address them properly with the support of our partners. Që i bjen që ardhmja jonë do të varet shumë nga drejtimi që japëm tash këtyre çështjeve, mënyra si tash përcaktohemi me zgjidh problemin e mbeturinave, shtëpiake, mbeturinave ndërtimit, çështjeve tjera, çështjeve të ujrave, trajtimit të ujrave të zeza këtyre me radhë. So our future truly depends on the direction which we provide for these issues now, be it household waste management, managing C&D waste, waters, sewages, and other environmental issues. Unë do të mundona ndërkohë edhe më përgjigj në ndonjë çështje që ju mundi me ngrit. In the meantime, we'll try to answer any of the questions that you may pose. Po ashtu me mua është dhe një pjesë e stafit të ministrisë, është drejtori i Agjencisë për Mbrojtjen e Mjedisit, kryeinspektorja, do të thotë edhe njerëz të tjerë që mujnë me ndihmu për ato që profesionalisht në mujnë mos me dhënë përgjigje juve. Part of the ministry's staff is also here. We have the director of KEPA, the chief inspector, and other officers who will help answer questions in a professional manner. Po e kaloj fjalën Aleksandrës, në që pak, edhe ma leju. Yeah. First of all, thank you very much, Minister Matoshi, for your availability to meet us here today. Spari falenderoj shumë zotë ministër Matoshi që ndat kohën me u taku me ne sot. And we also like to extend a very big Dankeschön, thank you, for all the hospitality that the students and the professors have met so far, not only in Kosovo in general, but particularly also in your house and within your departments and agencies. Edhe një Dankeschön të madh për mikpritjen që studentët dhe profesorët e kanë gjetë përgjithësi në Kosovë, veçanërisht në shtëpinë kryeministri, në agjencitë dhe departamentet e ndryshme të ministrisë. So we are very happy for this week to have with us a delegation of 26 students from 20 different countries. Jemi shumë të lumtur që këtë javë kemi këtu një delegacion të studentëve për 26 studentësh që vinë nga 20 vende të ndryshme të botës. From different academic backgrounds, ranging from architecture, environmental studies, waste management, I forgot, there was a whole bunch. Këta kanë një prapavi akademike profesionale në fusha të ndryshme, përfshin arkitekturën, planifikimin urban, menaxhimin e mbeturinave dhe fusha të tjera të shumta. And currently conducting their postgrad studies at the TU Berlin in urban management. Tani këta po bëjnë studime pasdiplomike në Universitetin Teknik të Berlinit në fushën e menaxhimit urban.
And the two accompanying professors, Umut Duya and Martin Siebel from Waste Management and Urban Development, who are taking the students through this week. Dhe dy profesorët përcjellës, profesorësha Umut Duya dhe profesor Martin Siebel, përshëndruar në fushat e arkitekturës dhe menaxhimit mbeturinave, që këta dy po përcjellin ekipin e studentëve gjatë vizitës në Kosovë. And we're also very happy that it's a very timely mission, because the fraction of construction and demolition waste is one of the priorities for 2019 of the ministry, to be further explored in regulation and administrative instructions. Dhe jemi me fat që kemi gjetë kohën e duhur për me trajtu çështjen e mbeturinave në ndërtim demolimit, për shkak se mbeturinat në ndërtim demolimit tani janë edhe në agjendën e ministrisë për vitin 2019 për ndryshim plotësimet që mund bëhen legislacion. And as we have seen, the construction demolition waste actually fills the majority of the illegal dumps, as just assessed a month ago. Dhe nësa kemi pa, mbeturinat nga ndërtim rënimi përbajnë shumicën e mbeturinave në deponit ilegale të cilat I kemi dokumentu muajin e kaluar. And very interesting, but the students can maybe bring forward some of the first results from the broad range of interviews they have been already conducting. There is not only the legal aspects of construction and demolition waste, but also the private sector aspects, which are very interesting also with regard to further business development and economic growth as a sector. Dhe për informatave që kanë arrit paraqesin studentët nga intervistat që kanë zhvilluar deri tash, vren që çështja e mbeturinave në ndërtim rënimi nuk ka të bëjë vetëm me ligjet, mirë po ka të bëjë edhe me zhvillimin e sektorit privat, që është çështje e rëndësishme për zhvillimin e ekonomisë së vendit në përgjithësi. And having said so, I would like to invite the table to bring forward their impressions, their questions, what they would like to further explore. Tani me që thash këto fjalë, do doja me fut pranishmit në këtë tryezë, me parashtru pyetjet që mund të keni. E jeni mysafir shumë të veçantë, keni parasysh, nuk kemi politikan, shpesh kemi nonën tjetër. You all are very special guests. Please be aware you're not politicians, as we often have on the other side. Kështu që një shumë lërshëm. Feel very relaxed, feel free. Për mu personalisht, ne ta kem shumë e veçantë. Me personally, this is a very special meeting. From the urban managers, first of all, we are very grateful and honored for the time. You have obviously from very busy schedule of yours, and we actually highly appreciate the response and the cooperation from the ministry and other public sectors. Si menaxhues fushës urbanizmit, çmojmë kohën që keni ndarë të taku me ne, edhe ju falenderojmë veçanërisht për gjithë mikpritin edhe bashkëpunimin e frytshëm që kemi pas me departamentet ndryshme urbane dhe shtetërore. Yeah. And secondly, it is also very inspiring that for the rest of the developing countries, that Kosovo is taking this global agenda of waste management and the environmental impact and its environmental impact very seriously. Dhe është të frymëzuese sidomos për vendet në zhvillim që Kosova po çon përpara çështjen e menaxhimit të mbeturinave dhe veçanërisht po I kushton rëndësi ndikimit në mjedis. And hopefully we will try our best that we will provide something which will help, which will be helpful and as a part of our participation in this waste management. Shpresojmë që do të paraqesim një raport, një produkt final që do të jetë do të ndihmoj, kontriboj në menaxhimin e mbeturinave. E presim me shumë kënaqësi edhe besojmë shumë që
ai raport ka me na ndihmu tepër. Of course, we anticipate your final report with pleasure, and we are aware, we know that it will be helping us quite a lot. A ka po diçka si studenti urbanistikës në rreshme në rregull këtu? A janë këtë jashtë rregullit? A ka diçka që është në rregull? As an urban planning student, did you observe? Do you think that what you observed was everything in line, or was everything out of done improperly, incorrectly? No, so far, as it's only been 10 years that it's working, obviously there are few gaps, but the efforts and the concern the public sectors are showing are highly appreciated. Natyrisht e dim që janë vetëm 10 vjet të shtetit, edhe natyrisht që ka hapësira, mirë po shqetësimi për pushtimi që po shpas sektori publik është me të vërtet për të vlerësuar. Na problemin e kemi që kemi jetu në okupim, kemi jetu në një kohë kur ata që na kanë qeverisë, na kanë sundu, nuk janë brengos shumë për urbanistikën tonë, nuk janë brengos shumë për. Dhe na jemi tash në një situatë, na mujnë me ndërtu një qytetëri është aty konkret jashtë, me fillu me planifiku prej fillimit. Po edhe në periudhën e para luftës, ka pas shkelje urbanistike, jo planifikim të duhur, edhe të rjetëve, të ujësjallëve, edhe të kanalizimeve. Tash këto po na bojnë probleme, nuk jemi në një situatë të lehtë edhe na përkundër përpjekjeve që i bojnë për det, po ndërlidhen me të kalumen shumë, edhe po kemi pak ma problem, pak ma vështirë. Much is tied to the past. We lived under occupation, and during that period, there wasn't much care exercised for proper urban development, planning, and violations or improper planning, whether be it in water, managing waters or sewages or construction. So this is a problem we're facing after the war as well. We may consider constructing a whole new city somewhere else in different locations. We're trying our best, but we're very tied to the past, and there are problems that continue to persist. Shpërmendes diçka, një punë, por na do të më prish 3 punë, So to fix one thing, we have to pretty much destroy 3 others. Është problem. So it is a problem. Thank you. Yeah, if the respective teachers they want to share some of Sada profesorët do të dëshirojnë me një komentar së Again, thank you very much for your time and your staff, and also all other parties and actors who are in this working in this sector. They were very helpful. Faleminderit ju posaçërisht dhe gjithë aktorëve që po punojnë në këtë sektor, kanë qenë shumë ndihmues gjatë këtij viti. And for my personal impressions, I can also say that I have been here 3 years ago, working on a general waste management project, very briefly. And after 3 years, I can already see there is so much improvement, and also now we are going in more specialized sectors within the waste management. Nga përvoja ime, ajo që kam pas, sepse kam qenë në Kosovë dhe para 3 vjetësh në një projekt menaxhimit të mbeturinave në përgjithësi, po shoh tash pas 3 vjetësh përparim, me që po vrem se po përshëndrohemi në fusha specifike të mbeturinave. So our observation, obviously, C&D, like construction and demolition waste, is a big issue, but we also see that the legal framework and the regulations are in place, and it's actually also in a very good way of going, improving and managing this issue as well. Vrojtimet tona në përgjithësi janë që mbeturina ndërtim rrënimit janë një sfidë e madhe, ne po shohim që ka bazë ligjore, rregullore edhe mekanizma që mund ta trajtojnë si duhet këtë problem edhe ka dëshmëri.
And being our students coming from various professional areas and other countries and even continents, we are hoping maybe bringing some other examples from other sites and then create this environment for exchange of best practices. Dhe me që studentët tanë vinë nga në vende të ndryshme të botës, po shpresojmë që i këmbejnë përvojat një unit këtu edhe i të bënë një lloj këmbimi të praktikave më të mira për mjedisin. And maybe I can also tell this on behalf of everybody. And we are really enjoying being in Pristina. Dhe këtë mund ta them në emër të gjithëve, se po na pëlqen shumë të qenë në Prishtinë, është një qytet vërtet i bukur. Thank you very much. Thank you. S'pona lënë rehat Aleksandrës për me punu, se po 3 vjet që një pas për para, po na rrim për me kry kjo. So Alexandra doesn't leave us alone. You know, she's standing by and making sure that we really do a good job. Please, Professor. Yeah, also my thanks very much for being here at the Ministry for the Hospitality in general that we are receiving and very much enjoying. Falenderoj edhe unë që na pritët Ministria për kohë që po kalojmë këtu në pitjen me të vërtet po na pëlqen. I would be very happy if I could challenge you to sort of give us a vision where you believe the ministerial effort in environmental management, and it doesn't necessarily have to be only the construction and demolition waste, would be in the next 10 years. If you close your eyes, where would you like to be and what you think is reasonable to be as a dream? In Estonia. Jo fluent të provë, po të dikun ka pak sa më mordhash. Okay. Profesor, na kemi diskutuar disa herë me Aleksandrën. Ne kemi pas sistemet edhe në Gjermani, edhe në vende tjera. We've discussed this with Alexandra and other partners. We've seen how the system works in Germany and other countries. Tash u tha më herët, jemi në fund të strategjisë për menaxhim mbeturinave. Jemi në hapat e fundit, edhe në hartim të planit të veprimit. And we've said this before, we're in the process of finalizing the national waste strategy and the action plan for the strategy. Ajo që kam kërku si ministër është me bo një plan veprimi që muj me zbatu. What I've requested as a minister is that we draft an action plan which we can implement. Nuk na duhet me pas na planin më të mirin në Evropë ose në botë. We don't need to have the best plan in Europe or the world. Edhe me dalë me thonë, këtë plan ne kemi aprovu bashkë me këtë strategji, kjo është më e mira, është e reja, është e fundit, So that we can come out është më e and mirë say se that Gjermanisë, më e mirë se Francës, se vendeve tjera. we have approved this strategy and this action plan. That is the final word in the field. It's much better than what Germany has or what France or other countries have. Do me përshtat pak edhe plane veprimit, edhe situatët që kemi në Kosovë, edhe gjendjes sociale që kemi në Kosovë, edhe mentalitetit, edhe kulturës, edhe të gjithave, në mënyrë që mos me ngatru hapat, me shku, me hapa të sigurt, drejt asaj që mas 10 vjetë unë kisha dash me pas kur në Gjermani. We really have to adapt the action plan to our social structure, conditions, our culture, other factors, so that we don't mix up or get confused with the steps that we have to take in order to arrive at Germany's level 10 years from now. Sepse më bëjtë përshtypjo, në një orë gjysë në përmarrjen plasë min hen, lypa një letër bërlogës në gjitha kërkon, edhe kontat si pasha. As kontinierat si pasha, le më bërlogun. I was walking through Marne Plaza in Munich. in Munich for an hour and a half,
and I couldn't find a piece of paper waste anywhere. I couldn't even find the containers. Na të njëjtën kohë sa po punojmë për strategjinë, të njëjtën kohë po punojmë për me zgjenuar rrjetin e menaxhimit të mbeturinave. So at the same time as we're working on finalizing the national strategy, we're also working on expanding the network of waste management operations. Po mbështesim komunat me projekte për kontinjer, për konta, për makineri, për We're supporting the municipalities pajisje që ndërlidhen me menaxhim mbeturinave. through projects for waste management infrastructure, trucks, containers, other equipment, machinery. Kemi filluar me shpërbly komunat e mira, komunat e pastërta. We have been awarding well-performing municipalities, clean municipalities. Bashkë me Gizin e kemi lansu tash një program, një skem mbështetëse me 7 milionerë për zonë ku përfitojnë komunat. Together with GIZ, we have launched a supporting scheme. Will eventually award 7 million euros to municipalities. Për Kosovën janë vlerë. For Kosovo, this Nuk janë is pak. a considerable amount. It's not a small amount. Edhe të njëjtën kohë po punojmë edhe në vetëdijsim. At the same time, we're also working in raising awareness. Se kjo është më e rëndësishme, me shkollat, me nxënësat. Because the most important matter, Në kam working with schools, students. tash rreth 8-9 muaj që udhëheqi këtë ministri, po jam kanë edhe në kishë, edhe në xhami, edhe në shkolla, edhe pe udhëhecëve fetar kum lyp që me diskutu sa më shumë me njerëz, me besimtarët e vet, me njerëz që i frekuentojnë atë, për rëndësinë që ka ambient. I've been in this position as minister 8 to 9 months now, but I've also reached out to religious establishments, churches, mosques, and asked the religious leaders to actually use their influence to reach out to congregations, to speak with their congregations about the importance of the environment. Edhe po shohim që ka një vullnet të njerëzve për me ndrru gjendën. And we realized that there is will part of the people to change the situation. Po kjo prap nuk na e zgjidh problemin, se na prap jemi veç të grumbullu dhe të bardh mbeturina të dërguar për disa deponi që sot paraqisin buku shumë rrezik për mjedisin, për ambient. This still doesn't solve our problem because what we're doing is collecting the waste, transporting it and discarding it at certain landfills which are not in a satisfactory condition and that still presenting problems for the environment. Ato nuk po pakohen, mbeturinat veç po vinë të urrit në ato deponi. And the amount of waste in the amount of waste in the landfills particularly is not reducing, it just keeps increasing. Që i bjenë se ne do me fillu qoftë në reciklim tyne me do me bo hapat e parë tash në çështjen e trajtimit të mbeturinave. So we have to think more in terms of recycling and early steps of treating the waste. Për këto na vyn një bashkëpunim edhe një vendimmarrje bashkë me disa institucione tjera në Kosovë, jo veç në asnjë ministri. This is why we need cooperation with partners and other decision-making institutions in Kosovo. It will not be solely our ministry. Që kemi fillu këtë debat, besoj që gjatë këtij viti do t'i japim drejtim. And this is why we have begun this debate now, and throughout this year we believe that we will give it the right direction. Thank you. Faleminderit. Can we ask? Please. Yes. Yeah. I'm Anna from São Paulo. São Paulo. Criminalize illegal constructions has a political impact. How to deal with this political impact of criminalize illegal constructions? Could you repeat it, please? Criminalize illegal constructions has a political impact. How to deal with this question, how to deal with this impact on society. But
kriminalizimi ose trajtimi I ndërtimeve pa leje si vepër penale ka një ndikim politik në shoqëri dhe si do duhet me trajtu ndikimin që mund të ketë trajtimi I ndërtimit pa leje si vepër penale. E para ministrat e mjedisit duhen me hjek dorë për dëshirës për me konë një mandat ministër I mjedisit. First of all, ministers of the environment should renounce their desire to serve in this position for more than one term. Sepse nuk është një punë, ti mundesh me punu në bujqësi, në infrastrukturë, me ndërtu shumë rrugë, edhe me fitu edhe një mandat. Because you could be working in various fields, whether agriculture, infrastructure, such as building roads, and others, and then earn another term. Po nëse je për me prish, nëse je në atë pozitën ku shpesher do shme morë vendime edhe me prish ato që janë boj legalisht dhe gjona tjera, to nuk janë populiste, normalisht, politikisht janë të kushtueshme. But if you're in a position where you actually have to demolish what has been constructed against the law, then these decisions would not be popular and they would be costly politically. Kjo çështje që ngrit është shumë e rëndësishme për neve. This issue you're raising is very important to us. Kosova konsiderohet që ka rreth 400.000 ndërtime pa leje. We consider Kosovo, a rough estimate is that there are 400,000 illegal constructions in Kosovo. Dhe tash jemi vetë disa javë për para hyrjes në fuqi të ligjit për legalizim, për trajtim ndërtimeve pa leje, jo për legalizim, po thirret për trajtim. We're only weeks away before a new law goes into effect to address legalizimin. Trajtimin e ndërtimeve pa leje. Addressing illegal constructions. Që I bjen, nëse ke ndërtu pa leje këtë objekt, përmes ligjit tash mundesh me apliku, me legalizu, institucionet do ta trajtojnë, nëse ka mundësi për afërta ligjore dhe në shkelja nuk është shumë e madhe, atëherë ky objekt legalizohet, investitori ndërtuesi pajiset me leje, edhe objekti në farë forme merr kuptimin e një objekti legal. So the new law will allow developers or owners to retroactively receive permits to legalize their construction. It would be the construction would be reviewed. You see the gravity of the violations, and to make sure that there's proper room for legalization, and for once the legalization process is complete, the construction would be considered legal, and it would actually be retroactive to the construction permit. Gjatë këtij procesin e numërit tyne sigurisht që s'kan me kalu. Of course, there's a number of constructions that will not pass this process. E sfida fillon atëherë. And the challenge will begin then. Ndonë se janë objekte që ne do të rënu. Because these will be constructions that will have to be torn down. Nuk e di aku mujtë me përgjegjë konkret atë që do. Po, Flora është inspektori. We already actually had a meeting, but I had only 15 minutes because I had to go to another meeting. Okay, apart from those that the minister already mentioned, another measurement has been taken meanwhile to prevent from illegal building. Now, a new code, criminal code, is foreseen illegal building as a criminal act. So far, it has been only administrative breach or misdemeanor breach. Now, from 1st of April, there is enforced new criminal code which foreseen construction, illegal construction as a criminality, and it is investigated by inspectors, police, and all. So the fines are foreseen to be on money and on prison. So everyone who builds now without permit from 1st of April, it is going to be punished based on criminal code. Thank you so much for your time. I understand that the main focus of the ministry is about the commercial planning and environment.
But I want to ask if this exists a possibility or incorporate also in the plan or in the strategy the companies that are in charge of the transport of the waste management as a strategy to have work with them alongside to prevent illegal dumpings. And E kuptoj që roli kryesor i Ministrisë është koordinatimeve, planifikimit të mjedisit, po ka mundësi që në kuadër të dokumenteve strategjike të Ministrisë të parashitet bashkëpunimi me sektorin privat, veçanërisht në transportin e mbeturinave, në mënyrë që me nxit ose me parandalu hedhjen e këtyre mbeturinave në vendet paligjshme. Is that a complete question? yeah. Okay. Po, ata janë akterë pa cilët na nuk mujmë me bo. Ne duhet me bashkëpunu ngushtë me krejt këto kompani që merren me transport, me grumbullim, transport me mbeturinave. Private actors are the actors which we could have limited influence. We should cooperate closely with them, including transport. Në Kosovë na kemi veç një region ku privat operojnë në grumbullim në mbeturinave. Krejt pjesën tjetër, kompanit janë publike, themelume prej komunave ose prej një grupit komunave. In Kosovo, we have one region where a private company handles waste management. In the other regions, all waste management companies are publicly owned and been established by the municipalities. Por duhet më fuqizu pak edhe mbikëqyrja, edhe ndaj këtyre. Në normalisht që këto që janë publike dëshirojmë me i mbështet dhe do t'i mbështesim këto kompani që i kanë themelu komunat për me konë ato ma operacionale, me pas ma shumë pajisje, me pas ma shumë mundësi me operu. We have to improve inspection and monitoring, of course. At the same time, we will be assisting publicly owned companies so that they become efficient, effective, and they have the proper equipment to do their work. Por edhe do t'i mbikëqyru mirë, sepse për zonë unë këmë fillu me morë informata që ndonjëherë deponit ilegale i kryojnë edhe vetë kompanitë e grumbullimit në mbeturinave. We will also have to supervise them quite closely because I've received information that sometimes it is the publicly owned companies that are creating the illegal dump sites. E bojnë për me shpëtu një pagesë që e kanë në deponi. And they do this to avoid payment they have to make to the landfill. Edhe nuk e përjashtojmë si mundësi, nuk e përjashtoj si mundësi që mundet me ndodhë ajo. Po na do thot na vyn një mbikëqyrje pak më e madhe, pak më rreth. So I wouldn't deny the possibility that they themselves are creating illegal dump Edhe sites. do t'i shpërblim për punën e mirë, t'i mbështesim për punën e mirë që bojnë, po edhe do t'i denojmë për në rast se kanë keq përdorime, sigur kjo që unë vonë e kom marrë si informacion, për shkak tash vonë. We of course need to improve monitoring and inspection. At the same time, we will reward them for their good performance. Make sure they have the proper means to do the work, but we will also enforce the law and punish violations, such as the one I just mentioned. This is information that I've only recently received. Thank you. Questions? I have a comment. Come to comment if I'm there. We all come from very faraway cities, and it's not just in location but also in development to Berlin. We all come from faraway cities to study in Berlin. Very different circumstances. So and we're all trying to solve the same problem in 20 different cities. But the thing we all have in common is that we have a will to change, to solve these problems.
Ajo që e kemi përbashkët është vullneti që kemi për ta zgjidhur këtë problem. And I think that we all feel very comfortable in Kosovo Ne mendoj që ndihemi shumë rehat në Kosovë, because we can recognize that same will to solve these challenges. sepse po e vrem njëtin vullnet për me i kapërcyer këto sfida. A jemi në qëto 20 venet edhe na mos në leja. Are we part of those 20 countries down there? Do të me bërë 21. We are 20. Done se cili ka pak edhe i bërë 21. So we'll Benev. we'll take away from a little bit from each of you, and then we'll add spot 21 for Kosovo. Thank you. Për ju që kemi edhe një student në vendeve të rajonit këtu. Okay. We have a student from Mirë, Ministri Klosi e kam këtu. Minister Klosi is here. Ishte këtu. Po, tash po shkojmë prapë në takimet. Është një privilegj i vërtet, domethënë, edhe nga ana ime, nga Shqipëria. Unë sigurisht ndjem shumë sigur jam në shtëpi këtu, ishte marrë malli vërtet. I feel at home here. Donse është hera parë që kam ardhur në Shqipëri, ndjem sigur në një farë mënyrë shpirti më ka ardhur në vend. I've been longing for this place, although it is the first time I'm visiting Prishtina. Gjatë gjithë kohës kam qenë gjithmonë në pyetje dhe në monitorim të gjendjes së kolegëve të mi. Dhe gjëja që më ka habitur më shumë është fakti që të gjithë ndjemi sigurimin në shtëpi. At all times I've been conversing with my colleagues here, and what really surprises me is that everyone feels at home. Dhe kjo vjen për shkak jo vetëm të faktit që Kosova na ka krijuar një eksperiencë dhe një oportunitet shkëlqyer për ta njohur, por edhe mundësitë dhe transparenca dhe miqësia që na është treguar nga gjithë institucionet dhe gjithë ekspertët, gjithë organizatat që kanë marrë mundimin për të na takuar dhe për të na dhënë kohën e tyre, ekspertizën e tyre dhe asistencën e tyre të paparalel. And this is not only because of the great opportunity Kosovo provided us to get to know it, but also because of the hospitality, the transparency, and the willingness of all actors, institutions, experts of the field to cooperate with us. Dhe mendoj përfundimisht që kjo miqësi që na është treguar neve gjatë kësaj kohe do na ndihmojë që jo vetëm të bëjmë një punë profesionale sa më të mirë, po të jemi të impenjuar personalisht që të arrijmë një zgjidhje sa më të mirë. I believe that this cooperation so far will provide us an impetus for us not only to perform well professionally, but to truly think about finding a sustainable and a better solution. Shumë faleminderit për Faleminderit ty shumë që e këtu të jedim mas miri se çka të pret. Çfarë punë e ki kur ta krysh atje kur kthehesh se nuk dallojmë shumë. Shpresoj që janë ca probleme që nuk ju presin asnjë. Ki shumë punë. Shumë faleminderit. Janë këtu do qytetojnë do maruna do shkajnë ata drejt do edhe natën nuk të dalni kuna jo. We have some nice places Or like going out. So I think they have been. Besoj që është qetë, është sigurt, njeri më rëtë me dalë pa problem, natën, me shëtit. Okay. So po dalim për të profesorit pa problem. Okay. I guess we all are here mainly primarily from the guests from the EU Berlin, so maybe we should thank in the German way we honor when që jemi delegacion prej Teknik Berlinit, ndoshta është një me falënderu ministrin në mënyrën gjermane si i bën nuk e trokit në kryes. Okay. Të na vetë ndosja e po këtu punë.
Faleminderit shumë edhe ne. Faleminderit shumë, Ministër.